Aktgjykimi i publikuar nga gjykata kushtetuese për çështjen e asociacionit tani për tani nuk ka ndikuar në tejkalimin e situatës së krijuar në vend. Përkundrazi, opozitarët po kërkojnë edhe më fuqishëm dorëheqjen e qeverisë, pasi sipas tyre kanë nënshkruar marrëveshje antikushtetuese. Kurse qeveria nuk ka dhënë shenjë tërheqje. Madje ajo është zotuar se asociacioni do të themelohet konform konkluzioneve të gjykatës kushtetuese. Ndërkohë, analistët nuk e vlerësojnë si zgjidhje të mirë dorëheqjen e kryeministrit Mustafa. Analisti dhe gazetari Bajrush Morina thot se nuk mund t'i kërkohet kryeministrit Mustafa të jap dorëheqje pasi ajo nuk është zgjidhje. Në të njëjtën kohë, ai thot se postet dhe përgjegjësitë e presidentit dallojnë më të kryeministrit, pasi me kushtetutë vetëm posti i presidentit është gardian i kushtetutës. Nuk mund të bëhen zgjidhje me dorëheqje, sepse dorëheqjet nënkuptojnë largim i fajësisë i gjithë procesit drejtashëm. Kryeministri nuk ka nevojë të jap dorëheqje, por kryeministri është mirë me lexu disa herë aktvendimin e gjykatës kushtetuese. Prandaj nuk përbën shkelje, pavarësisht faktit se disa nga pikat e kësaj marrëveshje ndoshta do të përbënin shkelje të gjykatës të kushtetutës nëse do të implementoheshin praktik. Ndërkaq analisti tjetër Halil Matoshi thot se aktgjykimi për asociacionin është një këshill për qeverinë që të ketë kujdes me statutin dhe dekretin, sepse parimet të përgjithshme nuk kanë efekt juridik. Parimet të cilat sipas tij nuk ishin në frymën kushtetuese, nuk e cënojnë sovranitetin dhe funksionalitetin e vendit, të cilat i quajti edhe jo thelbësore. Ky verdikti i gjykatës i ka shërbyer opozitës që të heqë dorë nga kauza e paqëndrueshme, por ultimative për tërheqjen e nënshkrimit nga marrëveshja 25 gushtit. Tashti opozita ka kërkesa thjesht politike, dorëheqjen e qeverisë dhe kjo mund të çojë në zgjedhjet e parakoshme, si mjet i vetëm demokratik për të dalë nga kriza. Partit opozitare kanë paralajmëruar 9 janarin, datën e fillimit të protestave masive, të cilat kanë për qëllim rrëzimin e qeverisë Mustafa.